Certe città hanno conferenze in pace in Paris o dei congressi illustres. Fialimi e Ad e Gerg Fistos hanno conferenze in pace. Tash Zogni, basi Judithova, se Kushian e Chkayan Shqiptarët, më duhet t'ju flasë për të drejtat e tyre. E poi ju tham se Shqiptarët kanë të drejtë. Për një pavarësi politike, gjithnjë brenda kuthive gjeografik e etnik të Shqipërisë. Flasim për konferencën e paqes në Paris. Çështja shqiptare në konferencën e paqes në Paris, janar 19, janar 20, pra pak a shumë një vit. Në këtë konferencë morën pjesë fituesit e luftës së parë botërore, Shqipëria, Anglia, Franca, Italia dhe Japonia. Në konferencën e paqes Paris, kemi Lloyd Georgin, britanik, Orlandon, italian, Clemenceau francez dhe Woodrow Wilson që kemi nga Shqipëria. Një nga vendimet e kësaj konference ishte krijimi i mbretërisë serbo-kroato-slovene, serbo-kroato-slovene, e cila më vonë mori emrin Jugosllavi. Dhe përfshiu dhe territoret shqiptare të Kosovës. Por në gjatë luftës së parë botërore, Traktati Shet i Londrës përcaktonte që Italia do kishten si pjesë të teritorit të saj të shtetit italian Vlorën, Tepelerën, Himarën dhe protektorat në shtetin e cunguar shqiptar. Veri unë e merte mbretëria serbo-kroato-slovene dhe Juglindjen e merte Greqia. Këto, si që kemi thënë dhe mësimet e tjera, ngritën ato grupet politike në vendin tonë. Brenda Shqipërisë, pa tjetër, kemi reagime në format të ndryshme, por Shqipëria përsëri që brenda luftës së parë botërore, një qytet asnjëherës pa një ushtri, pa një qeveri prinz vidi tham që u largua e të tjera. Kompromisi i janarit vitin 1920, midis Britanisë së Madhe, Francës dhe Italisë, për çoptimin e Shqipërisë, midis Italisë, Greqisë e Mbretërisë Serbo-Kroato-Slovene u hos poshtë nga presidenti amerikan Woodrow Wilson. Me justifikimin që SBA nuk kishte hyrë në luftë kur u shkrua Traktati i Shtetit të Londrës. Sepse midis shteteve Britanisë së Madhe, Francës dhe Italisë kemi një kompromis për zbatimin e Traktatit të Shtetit të Londrës, ku Italia përfitonte ato territore, si që thamë më parë, por dhe Jugosllavia dhe Greqia territoret e tjera. Pra, coptohej shteti shqiptar. Pra, rrëzoheshin vendimet e konferencës së ambasadorëve në Londër të 29 korrikut të vitit 1913. Për në konferencën e paqes në Paris, u nis një delegacion shqiptar i dal nga qeveria Durrësit, me në krye Turhan Pashpërmeti që ishte kryeministër i kësaj qeverie. Në këtë delegacion mbi zotëruan dy rryma, një rrym pro SBA-s dhe rryma tjetër pro Italisë. Pra, duke u tremur nga marrëveshja e cila do njihte traktatin e shtetit të Londrës, ky delegacion u përqaf, duke gjykuar që më mirë e gjithë territori shqiptar do të kishte nën protektoratin e një fuqie të madhe të kohës, si ishin fuqitë fituese të luftës. Pra, një pjesë ishin pro SBA-s dhe një pjesë pro Italisë. E pra, dhe ky delegacion hodhi poshtë në gjykimet e tij atë deklaratë që kishte nxjerrë konferenca ambasadorëve në Londër e vitit 1913. Kështu që edhe ky delegacion nuk mund të mbronte të rësin territoriale të shtetit shqiptar dhe jo më rishikimin e kufive që kishte qenë një aspirat e shqiptarve edhe gjatë luftës së parë botërore. Kështu që në lushje 21 deri 31 janar 1920 mbahet Kongresi i Lushnjës, ku marrin pjesë 50 delegat nga të gjithë territoret shqiptare, pra nga të gjithë trojet shqiptare, përveç Vlorës dhe pjesës veriore, të cilat Vlora që mbahesh nga italianët dhe pjesa veriore që mbahesh nga serbët. Ky kongres u mbloth për të
parë, coptimi e Shqipërisë ndaj Italisë, Greqisë, Mbretërisë Serbokroate Slovene, dhe për të shprehur pak kënaqësinë ndaj qeverisë së Durrësit, e cila kishte dominuar elementi pro-italian. Edhe qeveria italiane kishte patur presionin e saj ndaj delegacion. Pra, nga ky delegacion hidhesh poshtë gjithçka që lidhesh me coptimin e Shqipërisë, por dhe gjitha ato vendime të dëmshme të qeverisë së Durrësit kundër shtetit shqiptar. Në Kongresin e Lushnjës u hodhën poshtë projektet e konferencës Paktës Parisit për zbatimin e traktatit të qytetit Londrës, u kërkua pavarësia Shqipërisë, u kërkua tërësia territoriale në kufin etnik, pra rishikim i kufive të konferencës ambasadorëve në Londër, shkarkoi qeverinë e Durrësit dhe delegacionin e saj dhe formoi një delegacion të ri përfaqësues. Drejtues i punimeve të Kongresit të Lushnjës ishte Akif Pash Elbasani, ose Akif Biçaku, si delegat i zonës Peqin Elbasan. Ahmed Zogu, njëri, kreu një aktivitet të shumë për të mbrojtur kongresin. Përreth Lushnjës kemi shumë vulletar të cilët zunë kodrat përreth saj me qëllim mbrojtjen nga italianët, por edhe qeveria e Durrësit që ishte interesuar që ta rrezonte ata. Dhe drejt për drejt me forcat italiane, dhe ka qenë, si themi, negociator ose nënshtrues ndaj tyre, pra arriti që ti nënshtroj ose ti bin ose të mos lejoj që ato të prishin punimet e Kongresit të Lushnjës Ahmed Zogu. Këtu ai ka qenë drejtues i forcës armatosur në mbrojtje të Kongresit dhe këtu del i riu Ahmed Zogu si një figurë historike i cili le gjurmë në shtetin e mbrojtshëm shqiptar. Në Kongresin e Lushnjës, patjetër do miratoi edhe një formë kushtetute. Pra, si që kemi thënë dikur me Prinz Vidi, statusi organik, po jo tashmë statusi organik i Shqipërisë, po statusi ose statuti organik i Lushnjës. Forma e qeverisë do ishte monarki, pra ruhej regjimi monarkik deri në zgjedhjet kur të bësh zgjedhjet e ardhshme, e cila do përcaktonte formën e vërtetë që do ndihet shteti shqiptar. Po deri atë kohë do kemi monarki qeverisje. Si organi më i lartë i vendit në funksion me presidentin të sotëm, do ishte Këshilli i lartë i regjencës, i përbërë 4 vetë nga 4 komunitete fetare në vend. Pra një për çdo komunitet fetar. Regjencë do thotë një regjim i përkohshëm. Gjithashtu kemi edhe organin legjislativ, që ishte Senati. Atëherë, Senati ose Këshilli Kombëtar. Statusi organik e shpalli vendin një shtet laik, pra jo fetar. Barazi për para ligjit gjithve, liri besimi, ekonomie, prone, e do tjera. Rëndësia Kongresit Lushnjës është u krijua alianca e shenjtë, sepse vendin po e drejtonin katër drejtues fetar. Bashkim politik i gjithë shtresat dhe grupime, pra nuk ndau shtresat apo grupime brenda vendit. Nuk lejoj coptimin e Shqipërisë. Pati një organizim demokratik dhe një frymë perëndimore parlamentarizmi. Tu kemi 50 delegatët e Kongresit të Lushnjës në një foto. Si drejtues ekzekutiv, u zgjodh një qeveri me në krye Sulejman Delvinën. Detyrat e para të qeverisë së Sulejman Delvinës ishin rinjohje e papërsis, rinjohje e tërsis toksore, shtrirje e autoritetit në mbarë vendit. Problemi ishin trupat greke që qëndronin një blinjët vendit. Atëherë, me Greqin, unë shkruaj një protokoll, që unë njohë si protokolli i Kapshnicës, në cilën Grekia njihte përkohësisht vendimet e konferencës së ambasadorëve në London të 1913, deri sa të dilte konferenca e paqes së Paris me një vendim të saj për Shqipërinë. Një problem tjetër kemi dhe lëvizjen e armatosur e sadiste. Te në 13 qershorin 1920, ku
essa pasha vrite nga Avenir Rustemi në Paris. Mbas vrasjes së sa pashës, kjo lëvizje shohet dalvëra. Një problem tjetër kemi luftën e Vlorës. Italia mban dhe të pushtuar territorin e Vlorës dhe krahinat për rreth. Atëherë, vulletar të armatosur, shqiptarë, umblodhën për rreth Vlorës dhe dëbuan me luftë pa tjetër trupat italianë. Unë shkruaj një marveshje, ku Italia njitë dhe tërsinë territoriale, por mbante Sazanin. Sazanin lëshonat në kohën të tjera. Nuk kemi topa në italian të kapë në shqiptarë gjatë betejave, Selam Husajn, i cili i del topi për para, për aktet heroike të shqiptarëve në luftën e Vlorës. Në luftën e Vlorës, morë pjesë vullnetar nga një pjesë e madhe teritorën shqiptarë. Pranimi i Shqipërisë në lidhjen e kombeve në 17 dhjetor të vitit 1920 ndihmoi shumë në njohjen e vendit tonë dhe në përcaktimin e statusit të Shqipërisë si një shtet i pavarur dhe sovran.